Ja, ku jemi përsëri së bashku të nderuar teleshikues, ne vazhdojmë të analizojmë në farë mënyre ekonominë deri para momentit të krizës politike, e cila sipas dy institucioneve më autoritare, pavarësisht se her pas here ato kanë gabuar, edhe në rastin shqiptar kanë gabuar edhe rënë, pra i referohemi Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore. Ne tashi do kalojmë në një analizë, besoj që i vjen radha kolegu Çoçoli, duke e parë në mënyrë më racionale. Kemi dy qasje krejt të ndryshme për ekonominë, kemi edhe një interpretim deri justifikues politik me elegancë të zotit Spahu për situatën. U kërkoj ndjes të tre, si të thuash, bashkëbiseduesve këtu që janë dhe miqtë e mi edhe në disa përmasa edhe kolegë, sepse duke qenë i fundit kam edhe mundësinë që të bëj krahasimin e opinioneve të tyre. Drejt. Unë do të isha me shqetësimin e Gjergjit përsa i përket faktit që tek ne motorët e mirëfillt të ekonomisë që kanë bënë me iniciativën private, me investimet e huaja të drejtë për drejta strategjike nuk janë ndezur si duhet në këto 3 vjet. Jam edhe me mendimin e Albanit që patëm një vit shumë sfidues 2013-ën dhe nuk dolëm fare keq për atë vitin, në kuptimin që disa gjëra arritëm t'i frenonim në kohë. Kishim shumë, domethënë, një pyetje që nga ana ekonomike flasim. Hodhën ekonomi dhe sollën produkt. Pikërisht. Pra, për këto 3 vjet arritëm të stabilizoheshim drejt diku si puna e saj karrocës gladiatorit që i bien dy rrotat e para dhe është gati për të rrokullisur. Ne arritëm duke e ecur ta zëvendësojmë çik, nuk janë rrota të mira, ecim gjithnjë me lëkundje të forta, por prap arritëm të gjejmë një drejt peshim. Dhe a erdhëm në një vit ekonomik, pavarësisht se shumë i diskutueshëm, vitin që sapo kaluam, sapo, domethënë, jemi rrotën 4 muaj që janë konsumuar, por konsiderohet që është një vit deri diku i mirë për shkak se dy struktura që do t'i kemi edhe në të ardhmen, motorët real të ekonomisë sonë, bujësia dhe turizmi funksionuan. Bujësia janë përsëri me atë të Albanit që disa ndërhyrje e ndihmuan, sidomos për sa i përket asaj që produktet tona vërtet shqiptare, prodhuesve të mesëm dhe të vegjël, arritën të futen në supermarketet tona. Exact. Dhe u gjetë një zgjidhje, çik me vështirësi, me vonesa, e Albania e di, por arritë të zgjidhet. Po, u dua të them që ata që e dëgjojnë, kështu që ti theksoj gjëra. Se po të respektuar dhe mendimin e Mateus, po, është shumë e vërtet që kredia e mirëfillt për biznesin nuk u rigjallrua ashtu si që pristin. Se si pasur, për shkak të? Së pari, kredite këqia vetëm u bë një butafori për i tyre, u hoqën në mënyrë thjesht mekanike nga bilancet e bankave, dhe ajo që ishte pritur, si të thuash, rigjenerimi kësaj kredie. Fakti që disa kompani që kanë kredit të këqia edhe mund të jepe një periud pushimi për të rifiluar, si të thuash, ato shlyret, nuk u arrit. Kjo kishte nevoj për një marveshe shumë të gjërë, ku të fute qeveria, jo thjesht virtuale, e bankave të nivelit të dytë të këne që është banka jonë e qëndrore, të fute edhe Ministria Financave me garancine dhe kuptohet komuniteti i biznesit. Por kjo nuk ndodhi. Në këtë kuptim, kredia reale për biznesin, qoftë në lek, qoftë në monedhë të huajt dolar apo euro, nuk e ndihmoi të biznes këtë ekonomi tonë, Artur, gjatë tyre 3 viteve. Prandaj edhe jam me shqetësimin e ti që praktikisht ajo është gati në vend numëro, kredia reale. Fakti i bashkëpunimit të efektiv bank-biznes. Kemi ende shumë, si të thuash, pasiguri të bankave, sepse parata ende i kanë këtu, po shumicën ama e kanë quar me investime në bankat më jashtë vëndit. Ndërko, do të isha me këtë mendim, se pranon tani opinionin tim. Jam sërish e ceku pak Albani, kredia konsumatore nuk është prekur ende. Pra, jemi në atë tiktakun e një ore që është bombë, minë me sahat, që e si të duash. Në rrasë se e imaginojmë ekonominë si një vapor, si një transatlantik që po ecën këtyre ujrave të turbulta, ajo mina që po i afrohet është pikërisht kjo krizë politike këtë dera. Ende pra, nuk ka goditur çfarë? Nuk ka goditur konsumin, nuk ka goditur kredika konsumatore, për shembull. Po ta shikosh të 3 muajt e parë, po ti marrësh të dhënat e shoqatës bankave dhe bankës së zonë qendrore është në rritje. Pra po vim nga një vit që ka një inerci pozitive. Tani me këtë aventurë politike,
kur na kanë futur për politikanët tan, kemi riskojmë shumë që edhe këtë kredi ta në mos ta si thuash shprishim komplet, të paktën ta frenojmë dukshëm. Që do ishte shumë keq për ekonominë tonë, do ishte shumë keq për atë parashikim 3.7% që urojmë gjithë, që po kam frikë se nëse kjo krizë që duket që do jetë afatgjat, do ta vrasë tërësisht atë mundësinë që të kapim 3.7%. Unë do isha pas zgjedhjeve 18 qershorë. Ishte zhvitin zgjedhje. Shikoj, edhe po të mos kishim krizë politike, ta dimë të gjithë që biznesi prapë pozita pritje. Pse? Sepse qeveria, qeveria është në këtë situatë politike turizmi. A do t'jetë aq rentabël sa i... E disa, unë isha dje në takim me disa nga këta operatorët turistik, sepse ishin të knaqën i qik nga kjo puna e të vëshës që ullë. Nga u premtuat pakën, është edhe vendimi i Këshillit Ministrave, pritet të zbardhet me një seancë plenare dhe votim të kuvendit tonë. Qfar, të vëshëja në njësit akomoduse, pra, të vëshëja të atimi bi vlerën e shtuar në turizm. Ke parasysh është luftë e madhe, gladiatorizëm është bërë për 20 vjetë që ta ullin, më në fund kjo qeveri, ndoshta edhe për pikë zgjedhore të momentit fundit, e kaloi si vendim të Këshillit Ministrave prekjen në ligjin për të vëshën, të atimi bi vlerën e shtuar. Dhe ky projekt ligj tashti, ata thoshin këtë, ore, po bëjeni zgjedhjet o në pranverë, o në vjeshtë. Jo në periudhën e kulmit ku ato 1.5 miliard që i, si thua që i brohuritëm të gjithë të vitit kaluar euro, që ishte shifra rekord e turizmit në arritur në 20 vitet e fundit, të arrin të paktën të mos goditen. Nuk e kemi ne në dorë. E kam fjalën që edhe pa krizën politike, edhe pa krizën politike, biznesi në pozita pritje dhe rrisht. Pse? Sepse varet shumë nga tendera qeveritarë. Qeveria është aktori më i fuqishëm në treg. Qofse shohim 3 miliard e ca euro shpenzime që ka, shumicën ja kalon në përmjet tenderimit publik biznesit. Dhe varet shumë se cili aktor do t'i ketë frenat e tendera publike në shtator. Janë në nivelin e caktuar për të... Prandaj, biznesin në pozita pritje do ishte edhe pak të krizë politike. E keqja është se mund t'jetë e pasigurt se kush do t'jenë ata të frenave në shtator. Mund t'jetë e pasigurt edhe mund të duket që kjo krizë jetë për një periudhë shumë afatgjatë. Dhe këtu do t'a vuajë realisht ekonomia në supermarket. Këto zgjedhje nuk ka gjasë, besoj, ndoshta të tjerat. Që do ndryshoj... Ideja ime është kjo që ende... Opinion dhe ashtë, është lirë opinion. Ende si tu është ajo... loja e fort politike nuk e ka prekur ndjeshëm ekonominë tonë. Si përmarjen janë dakord për dhe ende në nivel të psikologjisë që janë të stepur. Në qoftë të se do kemi një kriz të fort me tendenca stërgjatje në 2 muaj që në presin, atëre po do të prekemi realisht. Oke, unë duha që ta bëjmë një apel, do më thëmë, vërtet nga bje që zgjedhjet, e veçanërisht politiket i kemi në periud piku turizmit. Pse mos reflektohet me vullnet politik për ta spostuar? Ka të paktën 10 vjetë që i këtë e kërkojnë edhe operator turistik, por e kërkojnë edhe operator të ushqimit. Sepse... Turizmi ka dhe konsumë ushqimit, po pa tjetë konsumë ushqimit. Po të shobësh, operator të e ushqimit, gjitha si përmarjet, salameri, djathrat e tjere e tjere, në periullën qershor korrik gusht, ato realizojnë nga di 50% të gjirës tyre vjetore në këto 3 muaj. Po të fusësh edhe vjetorin, absolutisht e te kalon atë. Gjynasë mund t'ja kufizosh këtë mundësi. Dhe të gjithë, janë ankuar, atë pakte në 10 vjetë e di unë që në gjdo loj takimit është propozuar kjo që të largohet qershori si muaj zgjedhjesh, dhe të kalohet ndoshta në shtator që është një muaj relativisht i vdekur për ekonominë. Ka gjasa që këto zgjedhjet i kemi edhe shtator. I kemi edhe shtator. Kjo mund tjetë një nërgjerat e mirat kësa e krize, sepse gjë tjetër... Gjë tjetër mirë zorë. Karvamet këqia kemi për ekonomi. Gjë të bashkë me Republikën e Retë kemi edhe një praktik të rejtë që zgjedhjet të bëhen në tetor të zdo 4 vjetë në zetor. Zgjedhjet të bëhen në shtator të tetor, kjo do ishte shumë gjë e mirë, sepse turizmi është jashtëzakonisht i goditur. Lidhur me përsëri se po kthehemi tek ekonomia, tek mënyra se si funksionon ekonomia, çështja e kreditimit të ekonomisë, investimet e tjera. Atëherë, unë do thoja se
Vetëm një korrigjim do të të bëja tek Mateo, tek çështja e korrigjimit. Korrigjimet kur duhet mund t'i bëni dhe direkt, nuk ka pse të jemi kaq akademik. Vetëm po, vetëm. Okej. Vetëm të respektojmë shumë njerëz tjerë, prandaj edhe sa rim të bëjmë audiencë shumë e mirë, shumë profesionale dhe është gjëna që ta ndërpresim njëri tjetrin. Në marsin e 2013-s un kam deklaruar dhe disa media kanë dhënë lajm të parë që vetëm TVSH-ja e parë imbursuar është 160 milionë euro. Dhe nuk e ka kundërshtuar asnjëri. Kam pritur me ditë të tëra që dikush ta kundërshtoi. Kështu që nuk mund të ishte 270 milionë i gjithë borxhi. Megjithatë, e lëm këtë çështje. Por, po thuajmë më atë vonë se si duhet. Është vërtet kjo e TVSH-s, por keni parasysh që gjatë vitit rimbursimi i TVSH-s edhe rregullohet si fizarmonik, pra mundet që të rritet ose të ulet, edhe brenda thjesht një viti. Dhe edhe përse përket rimbursimit të TVSH-s në kohë, edhe këtu ka rregulla kontabilizimi, për shembull shteti italian ose të vendeve tjera kanë masa të TVSH-s shumë të madhe dhe prapë nuk e kontabilizojnë për të rimbursuar dhe prapë nuk e kontabilizojnë si si borx publik. Biles i japin një kohë deri në 4 vjet, vetëm më pas e kontabilizojnë si borx. Sido që të jetë, unë nuk mohoj një gjë, flasim hapur. Në vitin 2013 janë krijuar detyrimet prapambetura. Kjo padyshim. Po, vetëm se Shqipra ka qenë një vit aventurier 6 milionë, 260 milionë. Është shumë e madhe diferenca. Dhe i papërgjeshëm. Po. Por çështja është që edhe këtu po të them, ka dokumente zyrtare, siç është ai Deloitte, dhe pastaj ka çështje të tjera që ka bërë vetë qeveria, dhe kur ne e dimë mirë që kur një parti vjen dhe futet në qeveri, tani ose ato shifra certifikohen nga një auditues, si që është rasti i Deloitte, ose pastaj gjithë kanë mundësinë që të mendojnë për abuzim pastaj për me shifrat aty. Por sido që të jetë, përsa i përket rimbursimit të TVSH-s, sigurisht ka patur vonesa, edhe të rëndësishme, por nga krau tjetër besoj se kjo është deri një farmase endemike, por të sistemit, por varet pastaj natyrisht për masa. Çështja është thjesht për të kuptuar se i kontabilizuar apo i pakontabilizuar borxhin ngelet borxh. Po. Nëse ligji e ka që kthehet brenda 30 ditëve dhe nuk kthehet as për 12 muaj, pavarësisht se nuk është kontabilizuar, ai është borxh. Përderisa maturohet, përderisa maturon afatin ligjor të kthimit të tij, ai është borxh. Edhe detyrimi ndaj kompanive private për t'u kthyer sipas kontratës, për t'u paguar fatura brenda 30 ditëve, pavarësisht se nuk është kontabilizuar dhe kthehet mbas 12 muajsh, është borxh. Dakor, dhe kjo ishte gjëja që e shpëtoi ekonominë tonë nga kolapsi, sepse do të binin kompanitë gjitha njëra pas. Po akumuloni tani, jo, ti nuk jemi në qeveri, po të ishe në qeveri këtë do të thoja. Problemi është që unë është një minë me sa borxhi i qeverive vendore, të kërkojnë ndjesë që të ndërprerë. Shikojmë që, do më thënë, ajo punë e mirë e bërë me shlyrën e borxheve, në intervalin kohor 2-3 vitet e parë të kësaj qeverie, tani po kthehet në papërgjeshmëri, sepse po akumulohen borxhet të reja. Me reformën administrative, si thua që njësit vendore janë vënë pra një presioni shumë të madhë. Le që janë shumë të pa... Se kanë trashëguar borxhet po, e njësive të borxhet që kanë qënë... Po, sidomos të komunave të... Edhe kanë krijuar borxhet të reja. Dhe kanë krijuar borxhet të reja, me, do më thënë, pavësi menajimi. Por nuk janë rritur të ardhura. Dhe këtë, edhe vetë fondi monetar në kontar, i ka rëndë, si të thuash, këmbanës fort, para në janar, mbaj mend që ka qenë një nga raportimet e janar të këtij viti, 2019. E ishte një ndërhyrje fare vogël për këtë, se kjo është tema... Të për... borgjit... Jo, shiko, këte e morëm si shëmbull, se këtu tregon faktin se sa e përgjeshme dhe pa përgjeshme, e haft ose pa haft është një qeverisje. Është shumë e vërtet që akumulimi i TVSH-s, që realisht është një borxh, është detyrim. Po, jam me Albanin atë, që ajo është borxh. Ai u shlye në masë madhe me marrjen e këtij borxhi që u mor. Për cilin janë dakord se e shlyen komplet. Kemi bërë një atë. Domethënë, jo se kam e kam në tjetër vend atë drejtimin. Pra u morën parat borxh ato. Me këto parat borxh ishin të disponueshme u shlyen detyrimet. Logjika kush është? E aft quhet një qeveri atëre kur bën të mundur shlimin e borxheve pa marr borxhet re. Apo ja.
Sepse çfarë mund të ndodhë? Nga si mund të shlye borxhet? Nga ta digjitin primar, pra nga tarbura fredan. Tani ky është menaxhimi. Tani, shiko. Po ne do bëni një skedulë. Tani a mund të ti borxhin e Parisit para 20 vjetësh? Tani a mund ta mbarojmë? Të ta mbarojmë çka të logjikën time? Po do falimentonin biznes. Edhe një herë tjetër. Ose nuk falimentonin. Tani çfarë do? Mund të bëje përzgjedhjes biznes? Ja u vet gjithave, komplet. Tani më fal. O fatos, shiko. Tani çfarë do? Shqetësim që na vjen edhe për ditë. Shofim që sot, pra kur praktikisht nuk i kemë më këtë mas parash të hollësh kapitale që i kishe ndorë nga marrja e këtij borxhi dhe ja dhe dhe i shleve atë valën e TVSH-ve, tani që ti ke ardhur në një pozitë normale ta quash, pra nuk ke ku të marrësh më borxh të rritë, ti je parë ndorë, por duhet i krijosh të ardhurat nga menaxhimi i ekonomisë në tërësi, ti sot ke arritur praktikisht në 30 milion dollar. Që janë TVSH e cila është e vonuar. Dhe ky është shqetësim që 1 milion dollar e vonuar. Po, e ke sot. Pra borxhe ke. Pra praktikisht i ke filluar. Qëse të duash 160 thotë ju po, pra, e morën. Po, dhe pra, shlye. Po, pra, është akumulimi i ri që po. Edhe një herë tjetër. Pra ti e morë i shleve, ti e morë i shleve para duke marrë borxhe. TVSH pas lyr. Tani sot ti po tregon kur ti sot nuk ke pse të krijosh më borxh TVSH-je, të fshehur, sepse praktikisht i bie që kjo tregon një mungesë menaxhimi nga ana jote. Po vjen prapë ke 2012-2013. Ti sot po vjen aty ku ishe. Dhe ky ishte një nga shqetësimet kryesore që ngriti, po, që ka ngritur dhe misioni i FMN-s. Shumë mirë e kapë. Dhe prandaj këtu është diferenca e madhe për të treguar se për çfarë duhet mburresh e për ç'a duhet që të jesh i përgjeshëm. Kjo është ke menaxhimi financiar, jam me ty. Logjika e menaxhimit të ekonomisë është si logjika e menaxhimit të një familje. Nuk ka asnjë ndryshim. Familje e madhe është shteti, normal. Nuk ka asnjë ndryshim. Praktikisht ne sot po tregojmë me këtë akumulim e borxhës. Sepse çfarë ndodh? Për të dhënë në mënyrë sintetike, nëse ekonomia është mirë apo është keq, ty të mjaftojnë 3-4 elementë kryesorë. Të tjerat pastaj janë flluska sapuni, janë vogla. Ti ke rritjen ekonomike, ti ke punësimin, ti ke kreditimin e biznesit, dhe kreditimi i biznesit ka të bëjë me të ardhshme e ekonomisë. Padyshim, është investim. Dhe kjo lidhet pastaj dhe me konsumin. Këto 3-4 elementë janë ato të cilët tregojnë nëse ekonomia menaxhohet apo nuk menaxhohet mirë apo keq. Ne me të gjithë këto elementë ne do jemi problematik. Pra edhe në qoftë se ne për momentin kemi djegur mobiljet e shtëpisë sonë për të kaluar dimrin, dimrin tjetër, nëse ne të vazhdojmë me këtë mënyrë menaxhimi, jo vetëm që s'do kemi më dru për të ngrohur, por s'do kemi as mobilje më. Po pse Susi tha që ekonomia nuk është. Po e shpjegon pra tani. Ja, po tham pra tani. Tani çfarë ndodh? Për çfarë metaforë? Tani po ikën ato paraqitjet, kjo është e keq. Pjesë e madhe tani e tham. Kani kaluar ti sot për mbrojtjen ekonomike e ke 2.2% e ke nga TAP-i dhe nga edhe nga Statkrafti, Devollit edhe ca projekte që kanë 7-8 vite që kanë filluar. Tiritin ekonomike ke ende nga vala e oksigenimit që ti ke marrë nga këto parat maraborë që po idhen, që janë hedhur në ekonomi, se është si puna e valës detit dhe që jepë sot edhe kryon. Po përse nuk këto shtetit nuk konvertojnë në taksa? Po kaq pra vërsojt, po kaq pra e ke. Maroj vala, ti sot e ke nga ekonomia informale. Më thënë, kjo është panorama e sesojt. Ne sot mund të knaqemi sa dumë, se të gjitha këto element, edhe 97 më shumë, nuk ra konsumi në Shqipëri. Për kundrazi, po pse nuk ra? Sepse konsumi jon është në ato nivele kajt ulta, se nuk mund ullet më tej. Për shumë, që pëndodhë? Kemi element shumë interesant. Të dhënat nga 2013, 2014, 2015, që ishin vitë. E di kush ishe industria më rentabile në Shqipëri? Industria e mjelit dhe prodhimeve të bukës. Pse? Ajo është, po preke atë, njerëzit do harxojnë para për bukë. Kush ishe industria, flas nga këto artikull të shimore, cila ishte më e prekur? Pijet. Të gazuara, të pagazuara, të pse? Pra, sepse janë pak më luks ato, kupton? Do të thonë ato janë pak ndërsa pra, ndërsa buka nuk mund të dhe kanë edhe konsum. Do të thonë, ne duhet jemi shumë të kujdesshëm. Sepse sipas qeverisë konsumi është rritur, ë? Po pra. Është janë të dhënat e bankës sonë qendrore që thonë që konsumi është rritur në këto 3 muaj të parë të vitit. Është rritur, është rritur konsumi individual, nuk është prekur më saktë se sa është rritur. Pra kjo është themeli. Pse? Dhe këtu janë këto flukse të cilat vendosin. Ne duhet të kuptojmë një diçka. A jemi ne sot në gjendje që të vazhdojmë me këtë rrugë? Unë them që jo. Kush është e keqja? Kjo krizë politike ka marrë nota shumë politike. Dhe këtu nuk kemi platforma ekonomike.
Pra platforma ekonomike, po fatke për plasjet elektorale janë për plasje. Kjo është, ky është temeli. Individësh dhe jo programore ekonomike. Viktima e Mirfield është ekonomia, janë programet ekonomike të partive garuese. Pra po ta vini re, neve sot themi dum reformë zgjedhore, okay, dakord. Dum qeveri teknike, duam reformë në drejtësi, këtu praktikisht çfarë ndodh? Ne sot jemi në prag të vitit turistik, që të gjithë e pranojmë që është një burim i madh ardhash për të vend. Pra një drejtësi për interesat ekonomike. Sa, a duhen të mbrojtur nga drejtësia jonë interesat ekonomike? Kush është gjykatësi? Ja edhe një sekond. Kush është prokurori? Ja, Fatos, edhe një sekond. Kush është avokati kësaj ekonomie? Për të treguar hyrë në drejtësinë, flasim me termat juridike. Ne kemi, shiko, Fatos, Mateo, e kam seriozisht. Fatos, ne kemi 1 vit. Kush duke kanë rritur gjithë? Një sekond, shiko. Ne kemi 1 vit që ne praktikisht janë përmendur këto tezat e përplasjeve politike. Apo ja. Po. Ka një vit që këto janë. Ka përplasje ideore. Tani çfarë ndodh? Tani çfarë ndodh? Në momentin kur partia më e madhe e opozitës thotë, unë nuk do të futem zgjedhje, atëherë partia që sot është në pushtet e ka fare të lehtë për të menduar që unë do jem fituese edhe zgjedhjeve të reja, apo ja, s'ka kundërshtar. Ti lua pa kundërshtar. Më mirë nuk do ishte keq. Jo. Në mënyrë kaq simpliciste. Tani një zyrtar mendon kështu, unë vitin tjetër zgjedhor do të jem po para punë sepse nuk do të kem kundërshtar. Efektet kush janë? Efektet janë këto. Me përjashtim të sektorit energjetik, që për mua është bërë punë shumë e mirë. Të gjitha sektorët e tjerë kanë rezultuar shumë problematik. Fare thjesht. Ne sot jemi përballë vitit tri turistik. Shikoni për një moment se çfarë po ndodh. Infrastruktura rrugore shqiptare. Rruga Tiranë-Elbasan e pambyllur. 4 vjet rresht, apo jo? Bypass i Fierit që është nevralgjike, për turizmin edhe për zhvillimin në tërësi. Se jugu është pambaruar, është ambari, jo thjesht në bypassi i Vlorës i pafilluar. Ke problematikën e madhe edhe rruga Durrës, edhe rruga Levan-Tepelen në mënyrën më komplet më papërgjeshme, 300-400 metra janë humnera. Edhe një 300-400 metër në Pogradec, po ashtu nga mbetur. Në Pogradec është një gërc. Domethënë, problematika e investimeve publike është 4 vjet rresh, pavarësisht justifikimeve, nuk ka justifikime. 4 vjet rresh, ti sot je me një infrastrukturë rrugore të shpartalluar. Nëse nuk është se po bëjmë bilancin ekonomik qeverisë. Kjo tregon lidhje me krizën ekonomike. Kjo tregon me mungesë përgjegjshmërie e cila vjen nga fakti që ti do jesh në pushtet. Ti largoni bilancin. Pyetje konkrete, heqja e taksës biznesit vogël e ka ndihmuar këtë të fundit apo jo? Pyetja është për gjithë secilin. Tani, a mund të jap një opinion timin me qenë se unë e kam edhe çik përballa të sindikon kriza politike të biznesit. Po të bëjmë dihet gjithë që ta kenë si pikë referimi. E përqendrohemi aty më. E do doja të përqendrohesh aty. Pastaj flasim edhe për këtë pyetje. Efekti i dytë i rëndësishëm dëmtues i krizës politike në biznes është fakti që në prag të fushatës elektorale biznesit nuk po jepet mundësia dhe shansi që të paraqesë platformat e tija ekonomike dhe të përpiqet që të paktën të konvertojë në program politik. Në programe politike. Unë kam qenë shumë aktiv në fushatën paraelektorale të 2013-s në shoqëri civile, se s'kam qenë asnjë fushatë politike. Fushatë politike, pavarësisht se ke pas një post politik të propozuar. Ai ka qenë i ardhur kështu një moment një telefonat në ngusht, pa prit, pa mendu, por kam qenë shumë aktiv. Ka qenë sezon turistik. Po, sezon turistik ka qenë. Po. Pushime. Dhe, por kam qenë shumë aktiv dhe kujtoj se që në nëntor të 2012-ës, kemi bërë debate shumë të rëndësishme me përfaqësuesit e rëndësishëm të opozitës asaj kohe, dhe kemi arritur edhe të ndryshojmë. Unë kujtoj që ka qenë një debat shumë konstruktiv, mbas të cilit Partia Socialiste ndroi emërtimin nga taksë progresive në taksë ndershme etj., sepse unë kam qenë ndër atakuesit, ndër kritizerët kryesor të taksës progresive, vazhdoj të jem kritizeri taksës progresive. Pra falimentoj. Vazhdoj të jem kritizeri taksës progresive, e implementuar në atë formë, sepse taksë progresive nuk mund të pagoj një drejtor fabriket. Taksë progresive duhet të pagoj një njerëz që merret me investime financiare. Një pronar, por jo vendor sipërmarrës nivelit jo supervizor taks progresive. Shumë milion euro. Nuk është kjo çështja, dua të them dëmin që na shkaktuar. Pra nëse atëherë qysh në nëntor
dhe deri në qershor ka pas një periudhë jashtëzakonisht intensive debatesh ekonomike. Dhe në qoftë se qeveria, kjo qeveri, sa erdhi në shtator me një herë, skanoi borxhin dhe mori me një herë borxh për të shlyer borxhet, ishte pikrisht në saj të këtij presioni, sepse të gjitha organizatat, besoj se edhe Konfindustria, ka qenë e rreshtuar në listën e organizatave të biznesit që thonin shlyeni borxhet. Pra ju dha mundësia biznesit që të flasi dhe të impaktoj programet politike. Më falë, jo vetëm mundësia, koha. Koha pra. Sepse koha. Këtu problemin kryesor ne kemi, ke mungesa e kohës. S'po shifën alternativa. Ne nuk po flasim, partive, unë kam bërë një intervist me Qoqolin, të cilën e kam falendëruar, sepse më shdojnë mundësia për të shprehur shumë ide, dhe Qoqolin më tha, Alban tha, po pse nuk ja paraqisni? Jo vetëm ke ne, duhet t'ja prezantojmë. Po, pra, po digjen etapa të, kjo është e keqe. Kujt ja prezantosh, Artur? Kush të dëgjon? Kush ka kohë? Kush ka ngjet tani nga politikanët? Ju thoni do të bëni pse nuk ka investime. Kam mendje ke komisioni qendror. Fatet e tyre. Unë dua të them vetëm një element, që do doja ta kisha bër prezente, do të kisha dashur ta trumbetoja maksimalisht derisa ta fusja pjesë e programit politik të njërës parti. Ne themi pse s'ka investime. Është si puna asaj këmbanës që përmendi pak përpara Qoqoli. Ne themi pse s'ra këmbanë, po s'ka këmbanë, mor vëlla. Çështja është, ne themi pse s'ka investime dhe ne presim që do vinë ato të huaj të bëjnë investime, ndërkohë që ne kemi shqiptar këtu që janë të gatshëm bëjnë me miliona euro por investime, por nuk kanë ku ta bëjnë. Nuk ka një zonë industriale. Ma thoni cili qytet i Shqipërisë ka zonën e tij industriale që unë sapo të kem një ide biznesit, të shkoj atje, të aplikoj me një herë tek ajo zona industriale, mos shkoj as ministri as gjokundi tjetër, dhe atje me një herë të mjepet copa e truallit sa dua, të më jepet lidhja elektrike, të më jepet linja ujit, të më jepet linja shkarkimeve, infrastruktura e nevojshme dhe unë të vazhdoj aventurën time. Të punësosh një të punësoj njerëz të bëj etj etj. E kam thënë, po vazhdoj ta them, inshallah do të dëgjoj dikush. Kam dy investime, 2.5 milion euro njëri, 2.5 milion euro tjetri. Dhe një mik i jemi që po shkoj, po vërdallose me të rrugëve të Shqipërisë, duke thirr emigrant nga Greqia për të shit 5 dynym njëri e 5 dynym tjetri për të bërë tokën, për të bërë 10.000 metrashin që i duhet atij për të bërë një fabrikë. Pse duhet të sorllateni ne kështu? Ku mund të japësh 1 euro? Kur, para 2 javësh ka qenë. Jo, e mori 1.9 dabino. Nuk e të shkëmbejmë fare. Po jo, e dha e mori ka investim për 3 vjetë. Nuk e duam fatos. Aq më e kanë marrë të tjerë, pse mos e marrësh ti? Po nuk e duam më fare me 1 euro. E du me çmim normal. Tregu. Me çmim tregut, por nuk duam të kem garanci për funksionimin e biznesit. Nuk duam marr me drejtorin e UISL, çim Sorollat, nuk duhet merrem me drejtorin e elektrikut çim Sorollat, nuk duhet merrem me kryetarin e bashkisë, nuk e shaj fare, është i Partisë Demokratike, ma ka dhënë lehen çast për një diçka që kam pas, s'kam punë me të, por janë 60 kryetar që duhet shkosh të marrësh leje. Dhe njerëzit nuk investojnë në të kundërtën e saj. Do merresh me këto gjëra, do bësh biznes, po pra, unë nuk kam mundësi, më thot dikush në Ministrinë e Ekonomisë Alban tha, ti vjen një herë, tha pastaj tha kujtohesh pas një muaji. Po s'kam mundësi më marr me këtë punë. Nuk kam mundësi, duhet lë biznesin tim. Në qoftë se unë lë gjithë gjërat e mia për të marr me këtë, s'merrem fare me këtë se i kam shumë mirë punë tjera. Po sa të tillë janë? Por unë duhet ta kem të gatshme dhe unë duhet ju jep një model, sepse nuk është se unë po kërkoj çiçra në hell. Unë po kërkoj çfarë kam parë, duke funksionuar. Pra parat i ke, në Kroac, parat ka, po, investuesi po gati. Po janë parat, janë investuesi, janë investos. Partnerët, janë tregjet, është lënda e parë, është tregu i shitur, është teknologjia, është gjithçka. Pra problemi është kjo që nuk po ndodh sot. Problemi ai tha, ndodh 2012 deri në, më fal, deri në qershor 2013. Kur erdhi pushtet ndërtoi edhe grupe parlamentare për të asistuar biznesin italian. Tu s'kemi as statja, as po fitet as kush. Çështja është nëse në qovë se nuk do të kishim atë qadër atje, jam totalisht okej me parimin e votës lirë. E besoj votën e lirë, jam i gatshëm të shkoj të luftoj për votën e lirë, të bëj gjithçka për të. Por, po të mos ishte ajo qadër atje, dhe ne të kishim mundësi të debatonim, jam i sigur se dikush do të merte, do të rëmbente këtë ide, dhe do të hithte, do të fuste pjesë të programit vetë politikë. Tjetër. Po bëje si thirrje, më fal, s'është vonë akoma. Po pra po. Ore, ke 2 muaj para lojës. Nuk ka kreditim, nuk ka rritje të investimeve në qoftë se nuk ka vend ku të investosh. Pik. Në qoftë se për të investuar është një kalvar, të ndërtoj instrumentat e ti për të nxjerr cilat zona mund të investohet. Do... Po mos t'ja ndërprej, duhet kalojmë ke spotet okay, publicitare që mundsojnë edhe emisionin. AK Invest regjia.